sportit dhunan në futbolin shqiptar dhe skuadrat e moshave, këto ishin disa nga tema që presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit Arman Duka ka analizuar për Euronews Albania. Numri 1 i FSHF-s nuk la pa përmendur dhe trajnerin Panucci. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit Armando Duka ka analizuar vitin 2019 për Euronews Albania, ku është ndalur në zhvillimet më të rëndësishme të vitit që lan pas, por duke prekur dhe disa nga temat më delikate, siç është ligji i sportit. Janë ndryshimi i disa ligje, i pakete ligjore e cila ndihmon ose incentivon zhvillimin e sportit në Shqipëri, siç janë ndryshimi i ligjit mbi TVSH-n, ndryshimi mbi tatimin e ligjit mbi tatimin mbi të ardhurat, përjashtimin nga taksat për investimet në sport. Nuk bëjmë shpikje, jemi vendi më i keq në Europë, po ju them me bindje, jo më i keq, po me diferencë më i keq, jemi vendi që buxheti i shtetit jep në mënyrë qesharake invest fondet në dispozicion të sportit. Numri 1 i Federatës Shqiptare të Futbollit foli edhe për Superligën, ku ndal tek episodet e dhunës. Unë e konsideroj si zhvillim pozitiv fazën e partë kampionatit për sa i përket gjykimit, organizimit, garës dhe gjithë sjelljes aktorëve në fushë. Shqipëria nuk është vend, do të thonë jo pse e them unë, por nuk është vend me fenomenin e dhunës së rënduar, por nuk i shpëton episodeve dhe rasteve. Pozitivja është që masat që merë organizatori, komisionet e Federatës Futbolit, janë korekte në përputhje me rregulloren dhe shpesh ekstreme për t'i minimizuar ose për t'i çuar drejt eliminimit tyre fenomeneve. Duka nuk la jashtë vëmendjes dhe futbollin e moshave të kombëtareve, duke analizuar se rezultatet kanë qenë larg pritshmërive. Kemi pritur shumë më shumë nga ekipet e moshave, nga U17-a, U19-a, sidomos U19-a, menduam që kishim një skuadër e cila do shkonte jo vetëm në elitë raund, por akoma më shumë. Uroj të jetë ndryshe për vitin e ardhshëm, kështu që nëse do ta shohim në këndvështrimin e prodhimit të futbollistëve, nuk do ta quaj dështuar, ndërsa nëse do ta shihnim në rezultate, ka qenë një vit i keq për rezultatet e ekipit moshave. Sa i përket trajnerit Panucci, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit është mjaft i drejtë për drejtë. Kam besuar që Panucci gjatë asaj periudhe krijoi eksperiencë dhe njohjen e domosdoshme dhe do t'i jepte në kualifikuese, por pas ndeshjes në Shkodër kundër Turqisë pash që gjërat nuk shkonin, do të thonë nuk mund ta bënte më, nuk si thua është si një trup i smur kur këmbët nuk i përgjigjen trurit, kështu që dhe skuadra nuk i përgjigjesh më Panucit.